Gjezaire lezin këngëtarin ton, kolegun ton të vjetër, nga Kumanova e Maqedonis. Akime për shëndet, ikon, Agës. Robert, të përshëndes mas pari ty, të falemderoj shumë për ftesën, përshëndes edhe orkestrën, përshëndes edhe kolegët e mia, dhe gjithë shqiptarëve i uroj vitin 2023, i uroj shëndet gjitha të mirat në jetë. Kaq pra, kisha mos ta zgjas më shumë. Skena për ty. Falemnderit.